qytetit të Tiranës është përfshirë nga 4 të rrethorës 14. Policia dhe shërbimet e rrethikës do të mundojnë evakuimin e 150 fëmijëve që ndodheshin në kopësht. Gajtimet paraprake dyshohet se zjarri është shkaktuar nga një shkëmbi elektrike në panelin qendror elektrik sipas ngarkesës në rrjet. Paneli ndodhet në një disë të brendshme të kopshtit dhe ka shkaktuar shumë tym pavarësisht se është arritur të shuhej shpejt. Gjatë ndërrymjes kanë bërë dëmtuar një punonjës i repartit të zjarrit. Opozita ka akuzuar për ministrin Edi Rama se i ka dhënë paga një kompanie turke.